Një tregtar në Lezhë i cili ka 600 pula dhe 1000 zogj pule, që i tregton çdo ditë në tregun e improvisuar, thot se nuk ka patur asnjë kontroll nga autoritetet. A shprejt se disa përfaqësues të institucioneve i kanë marrë në telefon dhe ju kanë thënë që nuk duhet të lëvizin për shkak se flitet për grip shpendësh, ndonë se kjo është konfirmuar. Tregtari tregon se kontrollet i bëjnë në rrugë private. Për momentin, ne janë njoftu të djelen në Milot, nga një thjesht nga një policë bashkije dhe një thjesht nga një veteran, nga kanë thënë mos daljen në treg, për moment për tre javë. Po për kontrollet dhe këto, vetëm thjesht nga kanë telefonu, kena urdhën nga Tirana që mos të ecni me makina me transportin e shpendeve, se flitet për përhapje gripit. Kur që kontrollet dhe këto që bëhen, nuk në ka arkush. Sa kërë keni? Unë aktualisht kam të shpia, kam në zogë dvogil që kam për rritje, kam rrëthimi i kokë, kurse për të mlana kam një 600 cent për këtu, kam që me makar, kam shumë ne për të pasë. Ne problemet dërë të shenë? Faktikisht problemet nuk kena, për momentin. Pas që këtu ne kemi të ambientit jashtë dhe nuk kemi pas probleme se ne i bëjmë vaksinimet. I bëjmë vetë, nuk i presim me na i bakush. Ne i bëjmë vetë do zëzë, kontrolet, dhe këta i bëjmë vetë se do në me këndë garantumë se normalisht se sot janë shpenzimit të mlana dhe pik tufa i mi kajnë shumë, ne nuk jenë nga ata se kojmë në stalat me shumica. Që ku karo gripi, a ka interes matullet? Ullet e për vizë? Nuk ka interes, matullet nuk ka, por kajkojnë besim. Por për momentin, unë sot për sot, po baj i godë 10 vjetë që jam këtu, dhe klientelin që kam me qytetarë dhe me porosina, e kam prap të njojten, po thjesht kërkojnë të kenë besim se mos të kenë probleme marina. Por jo, se ka ra kërkesa, jo. Por nëse juve ju shfaqet një problem në kulari, duhet ju të ta merë një veterinerin telefon? Faktikisht, unë e kam privat. E marë në telefon kërë dy javsh për marvajtjen e tufës. Se unë presë kur mund, kur të ngojë, fillin në ordhja, po thuj se unë falimentove, nuk kjepë se pëse mërë këtë ma. Shtetin nuk ju kërkon në imbështetin e ju ka ma? Jo, së në kanë nësa hiqë fare, vetëm thjesht, në kanë njëftu në telefon, ata, unë e di si dojtoj e bësi si ka dajnë dhe veterinarë, por, jo, vetëm thjesht, ku i telefonim në për në gjanë, po jo, së nuk kanë dalin, në zonë nuk dalin, pas që këtu është një gjanë se tu në do në vaksinu pulit zdo vjetë. Ne kemi pas në tonë kohën vaksinat që bëhat për individ me shërin, tu nuk e ban kush. Edhe nuk e kërkon atë fshatarët i bajnë. Aja është në mënyrë që mërtaj, në që mërtaj, thëjmë ne, aja pse do pesi, aja normal që aja do të batë në kam. Do të batë me injekcion në kam, tu nuk e ban kush. Po thuj se nuk vaksinon fare. Që për shfaqjes së rasteve të gripit të shpendeve në vëndet të ndryshmet e Europës, prej disa javësh, AKU bën me dije se ka ushtruar kontrole të vazhdueshme të produkteve në tregjet shqiptare përmes një njoftimi. AKU deklaron se ka marrë të gjitha masat, si në terren ashtu edhe në pikat e inspektimit kufitar, në bazë të planit të kontingjencës të miratuar nga ministri për monitorim dhe kontroll të situatës në përmbushje të sigurisë ushqimore dhe garantimin e shëndetit të konsumatorit.